Por ju ka si përfaqësuese Partisë Demokratike apo jo? Pyetja e dytë është, a ka Partia Demokratike kanale komunikimi me Bashkimin Evropian? Po ju sapo thaa që si janë parancishëm për zgjedhjet. Jo, nuk thaa asha që janë parancishëm për zgjedhjet. Patjetër që janë të rëndësishëm. Atë nëse janë parancishëm për zgjedhjet. Ato nuk janë të parancishëm për elementet me qeverisë? Jo, po nuk janë element parancishëm në proceset e tjera. Në procesin e zgjedhjeve, pa diskutim, do shkojnë të votojnë në qytetarët shqiptarë dhe nuk të vjen asnjë vend i BE-s, asnjë ambasador që thotë që votoni Berishën në vend të Ramës ose votoni Ramën në vend Berishës. Çdo kancelari, çdo kancelari me qeveritë ka raport. Momentin që kjo opozitë bëhet qeveri, do ketë raport. Patjetër, kjo është e padiskutueshme. Po unë qëndroj prapë asaj që thash, që sigurisht në ditën e zgjedhjeve fjalën e kanë e vetmja ditë që kanë shqiptarët për të treguar se për kë duan që të nga kush duan që të qeverisen. Por pyetja është, a keni ju si Parti Demokratike kanale komunikimi zyrtare me vendet e Bashkimit Evropian? Dhe nëse e keni, cila është nevoja që të përdorni mesazhin e protestës kur ekzistojnë metoda të tjera komunikimi dhe kanale zyrtare për të komunikuar të gjitha shqetësimet që ka opozita? Edhe një herë, unë jam thash që unë nuk mendoj që protesta e prish imazhin e Shqipërisë. Përkundrazi, mendoj që e zbukuron imazhin e Shqipërisë, për sa kohë protesta është e paqshme. Dhe nuk ka edhe një herë asgjë të keqe të dalësh dhe të protestosh. Nuk do vi fund botës se do protestojë opozita në 6 vjetar. Mendoj fare kështu. Mos u shqetëso kaq shumë. Nuk shqetësohen fare, duke kanë shqetësuar. E Bashkimit Evropian shqetësou pak më shumë për qytetarët, kam asnjë gjë ndar. Qytetarët, ato e ke ti, që je politikane. Unë nuk kam asnjë gjë ndar. Po të kisha në gjë ndar, do kisha shumë të drejtë të më thoje që të shqetësohen për këtë dhe për atë. Unë shqetësohem për një target grup, për cilin i shërbej në mënyrë ekselente. Por qytetarët shqiptar duhet të shqetësohen ata që janë në politikë, Rudina. Qofse të ke mësuar, s'kam çfarë të bëj këtë gjë. Unë shqetësohem për një target grup të caktuar, për të cilët të jap garanci që bëj maksimalen. Për pjesën tjetër, për varfërinë, korrupsionin etj., s'kan lidhje fare me Irisin, kanë lidhje me politikën. Jo, shqetësohem shumë si qytetar e këtij vendi, edhe atë që ashtu e kërkova, po, pra që ti të shqetësohesh si qytetar i përgjithësi, përgjithësia nuk kemi nevojë të hyjmë te politika profesionale. Pastaja vin me radhë gjyqtresat e tjera edhe target grupet e tjera. Dakor. Kështu që mbajeni një përgjithësim vet, pastaja kalojani të tjerëve që nuk kanë përgjithësi po flet. Nuk kanë rol në vendimarrje. Çfarë përgjithësi? Ka mund drejtoj në ministri, drejtoj në institucion. Jo, s'keni pse e ndërtoj në institucion. Prandaj po them, drejtoj në institucion. Nuk drejton asnjë institucion, po je pjesë politike shqiptare. Atëherë, atëherë un po e shtroj detyrën time duke po, duke ngarkuar dalë në shesh, shumë bukur. Duke qenë mburoja e të gjithë atyre njerëzve që sot ndjehen të pakënaqur dhe nuk ndjehen të përfaqësuar nga Rama dhe këtë e bëj me dinjitetin më të madh. Po kush dhe kam krenari sepse po luftoj një njeri i cili është autokrat dhe veprojnë me krimin, veprojnë me trafik me